Andaj unë i sugjeroj të gjithë prindrit që fëmijët e vet të vaksinojnë sipas kalendarit të vaksinimit, sipas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Kurse tashmë kemi fëmijë me një shtrirje më të gjerë të pranisë infeksionit me morbil. Padyshim që fruti mundet me rreziku, posaçërisht ata fëmijë të cilët kanë probleme tjera shëndetësore, siç janë sëmundjet e tjera shoqëruese që mund të jenë prezente te moshat e tilla, që janë shumë vulnerabile dhe munden me dëmtu seriozisht shëndetin e pacientit dhe mund të përfundojnë edhe me vdekje. Në klinikën infektive deri me tani janë spitalizuar këtu 2 javët e fundit 10 pacienta, por për momentin ne në klinikën infektive i kemi 25 pacienta. Moshat janë kryesisht moshat të vogla, prej moshës 1 vjeçar deri në 3 vjeç e gjys. Jo, kështu nuk ka qenë më parë. Duket që kemi një ramje të vaksinimit të fëmijëve në përgjithësi dhe kjo ramje e vaksinimit të moshave pediatrike ka qenë në rritjen tashmë të pranisë infeksionit me morbil, që në kushte normale nuk kishte dashur që të ishte. Andaj unë i sugjeroj të gjithë prindrit që fëmijët e vet të vaksinojnë sipas kalendarit të vaksinimit, sipas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Jo, nuk e kemi pas këtë situatë të cilën tashmë e kemi. Her pas here kemi pasur këtu 3-4 vitet të fundit ose 5 vitet të fundit, her pas here kemi pasur ndonjë paraqitje të formave sporadike të infeksionit me morbil ose me frudh, dhe kryesisht kanë qenë nga grupi i popullatës të cilët nuk kanë qenë të vaksinuar. Kurse tashmë kemi fëmijë me një shtrirje më të gjerë të pranisë infeksionit me morbil. Më përpara ka qenë dikun shkalla e vaksinimit kundër morbilit 95%, tash ka rënë në një shifër më të vogël, ndoshta 85%. Mosgatishmëria e fëmijëve për të vaksinuar këta pacient ka qenë në arritjen e numrit të infektuarve me morbil. Varësisht prej formës klinike që ka, zakonisht në 20% raste fëmijët të cilët infektohen me frudh mundën me paraqitet forma klinike më të avancuar, siç janë ndryshimet në mushkëri, pastaj problemet me vesh, problemet me ndryshimin e mushkëri e kështu me radhë. Po fillimisht sëmundja e frudhit fillon me temperaturë dhe lodhje plagështi, më pastaj fillojnë të paraqiten edhe ndryshimet në lëkurë, të cilat janë karakteristike dhe mjek në përgjithësi ato i vrejnë. Po në përgjithësi sëmundja e frudhit është të format e pa komplikume, mund të shkojë deri në javë deri 10 ditë. Pas 10 ditëve gjendja e përgjithshme e fëmijës duhet të përmirësohet. Padyshim që fruti mundet me rreziku, posaçërisht ata fëmijë të cilët kanë probleme tjera shëndetësore, siç janë sëmundjet e tjera shoqëruese që mund të jenë prezente te moshat e tilla, që janë shumë vulnerabile dhe munden me dëmtu seriozisht shëndetin e pacientit dhe mund të përfundojnë edhe me vdekje.